Ndërkohë që në vazhdim të nderuar shikues do kemi një lidhje të drejtë për drejtë në Viber me një pjesëtar të shoqërisë civile Adem Lushaj, i cili do të na tregoj më tepër rreth rastit të hilmimit që ka ndodhur në Deçan, me që njëti ka dhe disa familjarë duke u trajtuar aty. Sotri Lushaj, përshëndetje. Përshëndetje nga Deçan. Po, unë e mirë për ju në këtë ditë. Po. Apo më dëgjoni tash? Ne po ndëgjojmë mirë, ne po ndëgjojmë mirë ashtu. A jemi duke dëgjuar tashtë? Po, unë po, unë po. Po, në regullë, dhe ne jemi duke dëgjuar. Atëra mund të tregoni si është gjendja në komunën e Deçanit, marë parasysh që tash më shritur numri pacientve të cilët po kërkojnë trajtim në qendrën kryesore të mjekësisë familjare atje? Paka shumë ka qenë befasuse rritja e shpejt e fluksit të qytetarë apo pacientët që kanë kërkuar ndihmë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Kjo ka ndodhur në ditën e shtunë në mesnatë, kur një nga pacientët me thret në telefon, edhe pse ishte mesnatë, mirë po kërkon një ndihmë që njerëzit të cilët presnin për të marrë infuzion ishte shumë i madh, kishte barkëqitje, kishte vjellje, kishte edhe marramendje. Mirë po pasi ishte mesi i natës, ne kërkum ndihmën nga policia e Kosovës, stacionin të qenë, që fatë barësisht me njerë ka ndonë në vendin e ngjarjes që të njëftohen për situatën e cilë është në qenë në kërësua të mjekësisë familjare. Njëtën ku, unë e thiri edhe kryetarin e komunës të cilën e njëftoj për atë qëfar kanë njëftu e pacientët, duke të rëku edhe disa foto të të lovive të cilat të kryuara, të ishin të kryuara në qekëm e fetë. Cili ka qenë reagimi kryetarit? Cili ka qenë reagimi kryetarit? Kryetari është mundu, edhe pse ishte mes njatë, është mundu në të organizuat me stafin e vetë, mirë po ne nuk e kemi prit pas një rritje asë të modhët në pluksit të njerëzve. Une për vete nuk e kom prit që në familjen time gjashtë me njëherë të ankohen të kënë të njëtët simptome dhe të kërkojnë ndihmën e mjekut me njëherë, edhe pse ne fatbarësisht kemi familjarë, kemi mjekun tonin dhe kemi bo trajtimin në shpi edhe në ordinancën private të cilën kemi në Gramacien. Mirë po, fluksi u rreti qytetarëve, ankesat u shtun, dëshimet e para nga qytetarët ishin nga uj i pjes, nga se 10 fshatra, 11 fshatra të ati rajoni, për njëzohem me uj nga i njeti uj sjelës, ku e marim në bjeshkën e kurvallës. A mendoni jo që ka mundur tjeti që lëmë shumë kë helmim? Se që ka potentu dhe kryetari komunës? Nuk të danë me një konstatim tjetë, kryetari ka dhonë edhe tje, mi po duhet të kuptojmë edhe shqecime kryetari, sepse i ka mbi 2000 qytetarë që jenë të helmur më spasë edhe ma shumë, edhe zdo gjanë është e mundshme, se gase edhe një mujë me parë, fshatër papa që janë Brëllis, Papis, Kryshec, kanë pas një ankes të tjilë, edhe të ashtë një në kanë zonë një parfumën në befasi që nuk për pritë që të ketë një helmim kas masiv në këto rajone. Gjithë ka është e mundshme, gjitha dyshimet mund të jenë, prokurorin e kemi ftu dhe ka dalë në vendin e ngjarjes edhe prokuroria është duke u marrë. E instituti për kombëtar shëndet publik ka dalë me disa vlerësime për analiza. Ne nuk dëshirojmë që të themi se nuk jenë të vërteta, po dëshirojmë në ato analiza nga se unë e kom reklamu edhe ujtë në ato e provetat të cilët e kemi mushën edhe e kanë marrë medjat ata ujtë të cilën e kom shpërndo dhe shifat me shfar gjendje është ujtë nga se ka një audit që ujtë ka arri tërbulum në ato i sjelës. Ne e kemi përdojrë ashtu, por nuk e kemi menduat që do të gjendje një gjendje tjilë. Po është ma e vështirë të ashtë edhe ma shqetsu se është do një epidemi nga se nuk kemi ujë për higjienë. Edhe ato punore nëse ka pas dikush, kanë fillu të shtjere në të modhe, edhe higjiena tash është në pikpytje të modhe që mund të shkakton do një epidemi në ato fshatë. Po sa i përket kapaciteteve të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Deçan, apo ka kapacitete me mbulu qitha trajtimet e pacientve cilë po kërkojnë ndihmë aty? Po e duhet të kuptojmë se qendrë kryesore në si familjare është me kapacitete, hapsia të vogla, fillimisht i ka pas vetën 3 shtretur, tash kanë arriti bëjnë dhe në 18 apo 20 të shfrizuës do këtë thimë të tyne, mirë po fluksi është shumë i malë, edhe spaku duhet zohë person nga 40 minuta të pret të mërë trajtimin dhe të lirohet të shkonë shtepim,
Mirë po, po themi, është kapacitetet edhe jenë të voglat, banatorët, ato normal që e kanë në biznesin e vetë, që ato duhet të blenë ilaçet të gjitha, nga se mungojnë edhe më elementarët në qendrën kryesore të Ministrisë Familjare, këtë ka pohue edhe dje për media drejtori i QKMF-s Selman Berisha. Cila do të ishte thirrja juaj ndaj institucioneve për zbardhjen e rasteve apo shkaktarëve të këtij helmimi? Ne kërkojmë që spari qytetarëve të udhëtohen ndihmë me shërim me anën mjekësore dhe me ujë higjienik, pastaj me pije, pastaj të vazhduhet çështja e hetuesisë për çka ka ndodhur, se rastet janë emergjente, nuk u zënë tashmë me prit analizë dhe të halojmë qytetarën anën tjetër. Mu të ashtë i mërë informacione tjetën, se edhe bashkëshortja ime, ves i paracetën simptomet, edhe asoj, mas 6 tjerve, edhe ajo do të u lërmrua që ka të lashet të njëta, kështu që nuk i djetë kur të ndërpritën, mje po, ashtë e mjërës të ketë ekipën në teren, që të japin ndime qëtëtarve në përshtepit të tyre, nga se kapacitetet e profesionale, munges në staf ka që këmë feja dhe njëmë të të mund të imbërin. Një po shpesojmë që Ministria e Shëndetësis apo institucionet tjera të ndimojnë që këmë feja në decionit dhe të udalë në ndimë qëtëtore, qëtë edhe me fornizim turist e pijes për mes cisternave, po mbi gjitha kemi nevoj për uj higjienik. Unë i takoj ati rajoni me për 10-11 shatëve që kemi njëtë imbërin, e disë farë shka do të me mos me pas uj për pastrin, kërë i dim nevoja tonë e fiziologike si jenë, i dim gjendin e verës të ashtështë me të zetë, e edhe është pak problem nga se dhe mos mosha e vjetër i duhet një kujdes shumë maj malë me ujë. Se vlerësoni ju qasjën e institucioneve apo krerve të shtetit, a ishtë dashur të ketë një mbështetje më të madhe nga ta në këtë rast? Po gjithë se qëria Kosovës, se ta është e morën me një konfirmim se do të vizitonë decionin presidentja e vendë e Vjosa Asmoni, ne e shmujmë zdo reagim, zdo interesim, mi po decioni, qëtëtore decioni kanë nevoj të përkrojnë në shërim edhe në fornizim me ujë. Institucioni e kryeministrijash apo ministrija shëndetësisë duhet të ketë një reagim më të shpejt, se më të vërtet është shqetësuese gjendja, është kur të helmohen mbi 2000 vetë, mos edhe më shumë, ai nuk është për shaka. Nuk ka kanë interesën për në funit, a ka vjen prej ujt, apo prej shkavit, po shërimi qytetarëve në radhë parë, edhe fornizimi me ujt, e për tjerë dhe të merët hetuesia. Po ne kërkojmë të një ndërhyrje me të madhe të institucioneve qendrore të Republikës së Kosovës. Atëherë, zotri Lusha, ju falenderoj për gjitha këto informacione dhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Uroj që kjo situatë kaloj sa më shpejt. Ju falenderojmë nga ju për mundësinë që na jepni për njoftim të rreth gjendjes. Shpresojmë që së shpejti të japim ndonjë informacion të mirë për stabilizim të gjendjes e jo për njoftime shqetësuese. Faleminderit shumë, gjithë mirat.